Banorët e shumë lagjeve të Milanos u zgjuan me këtë pamje, para dyerve të shtëpisë. Lumi Seveso doli nga shtrati gjatë natës dhe përmbyti edhe qytetet tjera veriore të Italisë si Parma, Piacenza dhe Genova. Autoritetet italiane nisën më njëherë përpjekjet për të zbrazur ujin nga rrugët. Një telg i Milanës është gati. Ne po testojmë pompat dhe pritet të funksionalizohen në nëntor, por pjesës tjetër të Lombardisë i mungojnë bazenet e akumulimit. Kjo derisa mbrojtja civile lëshoi të martën një alarm të ri të kuq për motin e keq edhe në rajonin e Venetos. Alarmin për krizën e afërt klimatike e paralajmëroi edhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, i cili u shfaq me mesazh urdhërues nga Maja Mali dhe Vrest. Unë jam këtu për të vërtitur nga çatia e botës, ndaloq me ndurin. Akullnajat po shkrien, ne duhet të japim fund epokës së karburanteve fosile. Ne duhet të veprojmë tani për të mbrojtur njerëzit në vijën e parë dhe për të kufizuar rritjen e temperaturës globale në 1.5 grad, për të shmangur kaosin më të keq të klimës. Bota nuk mund të pres. Gjendjen kritike të klimës po e shohin edhe disa aktivistë në Berlin. Ata u arrestuan nga policia me që shkruan murin e kancelarisë gjermane me fjalën Olaf Gënjen, në përgjigje të asaj që Scholz e tha ditë më parë se masat e qeverisë kundër katastrofës klimatike janë të mjaftueshme.